Shqipëria është një vend që ka mjaftueshëm vende të lira pune, por i mungojnë profesionistët. Deklaratat për këtë janë bërë nga ministri i Mirëqenies Sociale dhe Rinis Blendi Klosi gjatë një vizite në një biznes privat në kuadër të javës së sigurisë në punë. Ne kemi një situatë paradoksale në vendin tonë. Në zyrat tona të punës, sot kemi plot 150.000 veta që kërkojnë punë. Ndërkohë, në po të njëjtat zyra, në po të njëjtat sportele, kemi 26.800 sot vendet lira punë. Pra biznesi kërkon punë, Shqipëria nuk afron punonjës të kualifikuar. Edhe drejtori Inspektoratit të Punës Dritan Ylli u shpreh se gjatë këtij viti janë bërë më shumë deklarime të aksidenteve në punë e apeloi që të gjitha kompanitë të regjistrojnë të sigurojnë punonjësit e tyre. Të krijohet një mjedis i mirëqenë pune për punonjësit. Një punonjës që nuk është regjistruar, një punonjës që paguon pasigurime, që punon pasigurime, një punonjës informal natyrisht është një punonjës që nuk mund flitet as për kushte pune. Ne i bëjmë thirrje të gjitha kompanive, të gjithë sipërmarrjes private, në radh par të regjistrojnë punonjësit, të sigurojnë ato dhe pa diskutim që të krijojnë kushte pune më të mira. Ndërkohë, përfaqësuesit të shkollave profesionale kërkuan që bizneset të bëhen pal bashkëpunuese për praktikat profesionale me rreth 70% të orëve të mësimit.